21 qershori është dita kur qytetarët do të ndëshkojnë me votë dyshën Rama Meta, sepse kjo qeveri po detyron shqiptarët të degdisen rrugëve të Evropës. Kjo ka qenë deklarata e bërë nga kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha në mbledhjen e grupit parlamentar të partisë së tij. Njerëzit mezi po presin të marrin hak. Të japim hakun, do të thonë një mësim për të mbajtur mend qeverisë që ju uli kokat prindërve para fëmijëve, që ju dha rrugët e botës pas 25 viteve shqiptarëve. 21 qershori është dita e gjykimit të madh. Do të pranohet apo do të refuzohet me votë të lirë modeli mashtrimit, modeli kërbaçit. Do të pranohet apo do të refuzohet me votë të lirë modeli varfërisë dhe korrupsionit. Basha tha se me votë do të ndëshkohen të gjithë kandidatët e inkriminuar të kësaj qeverie. Dekriminalizimi është më imperativ se kurrë. Këto zgjedhje janë guri provës për vullnetin, seriozitetin dhe vendosmërinë për të ndarë me akte dhe me ligjë nga pengmarrja kriminale, nga aleancat me individ me rekorde kriminale, nga kandidimi në zgjedhjet vendore i personave nga kjo kategori. Ndërsa deputetët tanë kanë formuluar amendamentet ligjore për pengimin e kandidatëve me rekorde kriminale në zgjedhjet vendore, dyshja Rama Meta po e sfidon hapur këtë proces. Njerëzit e thjeshtë në Shqipëri po gjejnë më dërman, as duke kërkuar ushqimin me listë, por kandidati socialist për Bashkinë e Poliçanit Adriatik Zotka është kallëzuar penalisht për fshehje të 1.5 milion eurove. Trafikantët e drogës dhe prostitucionit janë sot kandidat për kryebashkiak, si Artur Bushin Kruj, Ervin alias Elvis Roshin Kavaj. Sfida e ditës është largimi subjekteve të dekriminalizimit nga listat e kandidatëve për pushtetin vendor. Basha në fjalën e tij foli dhe për situatën ekonomike dhe varfërinë e madhe që ka pushtuar shqiptarët, që sipas tij do të ndryshojnë në datën 21 qershor.